Skandal. Duke kërcyer dhe qeshur para varit, video e Megi Pojanit pushton rjetin. Motrat Pojani, Marcela dhe Megi, dy vajzat njohura në rjetet sociale, por edhe në media pak ditë më parë, kanë vizituar varezat e të ndjerve të tyre, si çdo gjë tjetër, edhe këtë vizitë në vareza, ato e kanë ndarë në rjetet e tyre sociale, por ajo që ju ka rënë në sy të gjithëve është se si motrat Pojani janë tallur në vareza. Vetë Marcela ka publikuar një video ku tregon Megin teksa pastron varin, që e shkërcen dhe tallet para familjarit të tyre të ndjerë.